Marveshja u arrit momentin e parë apo u deshkop për të arritur? Sepse qëndruat rreth 4 orë në takimin tuaj. Çfarë ishin pikat më të vështira që nuk po gjenin zgjidhje? Jo, ka qenë diskutim i vështirë, por ka qenë diskutim me një pikë shumë të qartë, që duhej arritur një marrëveshje. Dhe që të ishte për te zgjedhjeve, dhe të ishte marrëveshje më e gjerë. Ai ka qenë propozimi im. Jo i Bashës? Jo. Jo, sepse të gjithë ata kishin ardhur për paketën me Kalister. Për fjallën e profetit. Edhe për mua në paket kishte një gjë që ishte pagëlltitshme dhe fyse, si që janë gjithmonë recetat e ndërkombëtarve, që nuk kanë faj ata. Sepse ata kur shofin situata tila, ata edhe në qose nuk e mendojnë, kështu si shpo e them unë, kështu e përjetojnë, që me këtë loj klase politike, me këta loj politikanësh, nuk ja vlen fare të flasim për gjëra... Se çdo dy vjet kthehen Shqipëri që të bëjnë ndërmjetësim. Eksakt, dhe hajde t'ju japim një recetë, kaloni këtë krizë, pastaj në krizën tjetër do vim prapë. Dhe gjëja fyse dhe pagëlltitshme ishte të bëshin zgjedhjet në 16 korrik. Pra, të shkelej kushtetuta, të shkelej ligji dhe mbi të gjitha të shkelej digniteti i njerëzve cilve partit nuk kishin të drejt. Se ju rujtë të datën për ditet dhe njerëzve, apo ju rujtë të datët që të nxirin të LSI-n dhe partit e vogla e jashtë loje? Absolutisht, për atë që unë e kam thënë gjithin e parë, nuk kam për të lejuar kur që partit të bëjnë një marveshje, që njerëzve ju thotë, ne nuk jemi shërbëtorët tuaj, ju jeni shërbëtorët tanë, vërtet kushtetuta ju quan ju sovran dhe ju duhet vini të na gjykoni ne, dhe ne do paraqitim para gjykimit tuaj, por ne kemi ca halle. Por ishte edhe një marrëveshje që nxirte jashtë loje partitë vogla, zoti Rama, apo jo? Sepse i detyronte të gjitha dilnin në koalicione në